Përshëndetje të gjithëve, unë quhem Vini dhe kam vendosur të hap këtë kanal YouTube-i pasi teknologjia blockchain dhe cryptocurrency po rriten jashtë mase, po zhvillohen shumë dhe me sa kam parë në këtë periudhë në cilën unë kam nisur të merrem me blockchain technology, kam hasur shumë pak shqiptarë cilët kanë njohuri për të dhe duke qenë se unë kam përfituar goxha nga kjo gjë dhe po më pëlqen shumë si teknologji, vendosa që ta ndaj këtë gjë edhe me ju. Para se të fillojmë, blockchain technology nuk është gjë tjetër vetëm një teknologji e krijuar në internet nga një grup i panjohur programuesish, dhe të cilët e kanë krijuar këtë teknologji dhe e kanë lënë open source, domethënë që të gjithë mund ta përdorin dhe është një teknologji shumë e avancuar. Dhe po të hyni në internet do gjeni shumë informacion, por gjithsesi edhe pse është një teknologji e cila po përdoret kohët e fundit, është një teknologji e cila është krijuar nëse mbaj më të mirë në 2008, më duket, dhe është një teknologji ku aktualisht pjesën më të madhe e përdorin cryptocurrency ose cryptocoins ose siç mund t'i themi në Shqip, monedha digjitale. Do të thonë monedha digjitale janë bazuar në këtë teknologji dhe monedha digjitale nuk janë gjë tjetër, vetë se ajo çfarë thot vetë emri, monedha digjitale. Është një monedhë e cila ka një vlerë të caktuar dhe aktualisht mund përdoret për qëllime të ndryshme, për blerje, shitje, edhe pse përdorimi është i pakët për momentin, por duke parë benefitet që ka teknologjia blockchain dhe vlera gjithmonë rritje e këtyre monedhave që përdorin këtë teknologji, atëherë të paktën me sa kam parur dhe sa kam lexuar, kjo teknologji është ka një të ardhme shumë ka një të ardhme shumë të le të themi shumë të mirë. Dhe shpresojmë që të gjithë do fillojmë ta përdorim dhe pse jo të përfitojmë prej saj. Kështu që normalisht mënyrat për të hyrë në këtë botë janë të ndryshme dhe kuptohet, duke qenë se baza e kësaj teknologjie ose më saktë përdorimi më i madh i saj është në fushën e financës, atëherë normalisht që të futesh në këtë botë, në këtë teknologji, duhet normalisht të kryesh një investim. Kështu që nëpërmjet videove që do krijoj unë në kanalin tim, do mundohem që t'ju shpjegoj të gjitha mënyrat që ju mund të përdorni për të hyrë dhe për të investuar në këtë fushë dhe do mundohem që t'ju shpjegoj hap pas hapi se si funksionon dhe si ju mund të bëheni pjesë e saj. Para se të fillojmë, dua të them që çdo këshill, çdo gjë që them unë ose dikush tjetër në YouTube, pasi në YouTube ka shumë shumë njerëz që bëjnë video të tilla ku shpjegojnë si funksionon blockchain technology dhe monedha digjitale, si mund të përfitoni prej tyre, por gjithsesi në asnjë mënyrë ju nuk duhet i merrni këto këshilla ose këto mendime si këshilla profesionale për investim, por gjithmonë duhet të merrni mendime të ndryshme, duhet të lexoni vetë dhe të kërkoni patjetër. Dhe në fund ju duhet vendosni vetë dhe me përgjegjësinë tuaj se ku, si dhe se sa është shuma e cila ju doni të investoni. Kështu që me pak fjalë nuk mund të hym të shpjegojmë me shumë detaje teknologjinë blockchain pasi do duhet shumë kohë, por me fjalë të thjeshta mund të siç thash në fillim, është një teknologji e re, e bazuar në një kodim të veçantë, në një kodim të veçantë dhe normalisht përdoret në internet. Kështu që mënyra e vetme që kjo teknologji mund të shuhet është ose të falimentoj është duke fikur internetin, gjë që është e pamundur dhe këtë gjë e them për një qëllim të vetëm pasi shumë njerëz, edhe unë madje në fillim, patjetër nuk besoja te kjo teknologji, nuk besoja që është e vërtet, nuk besoja që është e mundur të kesh fitim prej saj, mirë po me kalimin e kohës, duke lexuar, duke u marrë me të konkretisht, atëherë fillova që ta besoj dhe arrita
në pikën ku un kam besim të plot të kjo teknologji dhe kam besim të plot që prej saj mund përfitohet. Dhe siç do ta shikoni në videot në vazhdim, do shikoni që un kam pasur me të vërtet përfitim prej saj dhe shpresoj që edhe ju do më ndiqni dhe shpresoj që edhe ju të bëni pjesë e kësaj bote dhe kështu pse jo edhe ju të përfitoni. Kështu që si fillim dua t'ju tregoj pak historinë time. Un kam filluar të lexoj rreth kësaj teknologjie në korrik të 2016-s, që është pak a shumë një vit e gjys kohë dhe dua të them që e kam nisur gabim dhe për këtë e kam fjalën gabim pasi siç thash un nuk e besoja në fillim, doja që të isha i sigurt, kështu që hezitova, nuk investova që kur fillova ta njohësi teknologji, por veprova gabim duke pritur, duke hezituar, duke pasur dyshime, ashtu siç keni edhe ju normalisht me një gjë tre që nuk njihet. Dhe investimin tim të parë e bëra vetëm 4 muaj pasi u njoha me këtë gjë dhe mund t'ju jap një fakt se pse un them që veprova gabim pasi në korrik të 2016-s, po themi një Ethereum ose një Bitcoin, të cilat për ato që nuk e dinë janë të dyja moneda digjitale. Një Ethereum kushtonte në atë kohë diku te $10 dhe ndërkohë që vetëm gjatë këtij viti një Ethereum ose një monedhë Ethereum vetëm gjatë këtij viti ka shkuar mbi $420. Që do të thotë, në korrik të 2016-s edhe një herë, një monedhë Ethereum kushtonte $10. Kurse gjatë këtij viti një monedhë Ethereum ka shkuar mbi $420. Kështu që mund t'imagjinoni investimin që unë mund kisha marrë nëse do kisha investuar direkt, do të thonë që në korrik të 2016-s, po manjera shumë të thjeshtë, sikur të kisha investuar $1000, me $1000 do kisha mundësinë në atë kohë të blija një 100 moneda Ethereum. Dhe sikur këto 100 moneda Ethereum vetëm ti kisha mbajtur pa bërë asnjë lloj veprimi dhe ti shisja këtë vit, atëherë mund të llogarisni edhe fitimin, domethënë nga $10 që i kam bler, do i shisja po themi me $400, kështu që imagjinojeni vetë përfitimin që do kisha pasur. Kështu që siç ju thash, unë hezitova, mirë po duhet të them edhe diçka tjetër që për fat keq vendi jon dihet që është pak i prapambetur në fushën e teknologjisë dhe pothuajse në çdo fushë tjetër dhe mënyra e vetme ku unë mund të hyja në këtë fushë ishte nëpërmjet mining. Dhe mining nuk është gjë tjetër vetëm se përkthehet gërmim, por në fakt nuk është gjë tjetër vetëm prodhimi i këtyre monedhave digjitale, pasi monedhat digjitale sot në treg janë shumë. Mund të jenë mbi 500 monedha po themi të paktën. Monedat kryesore, kuptohet, kanë vlerë më të lartë dhe përdorim më të madh. Kështu që një mënyrë për të përfituar këto moneda është nëpërmjet mining, që është prodhimi me hardware ose mund të them me kompjuterin tuaj të shtëpisë, përgjithsisht me procesor dhe karta grafike, por ka edhe pajisje të posaçme që bëjnë vetëm këtë punë. Kështu që kur të dëgjoni herë tjetër mining coins ose minimi i monedhave, po ta shqiptarojmë, nuk është gjë tjetër vetëm se prodhimi i monedhave digjitale nëpërmjet pajisjeve hardware ose pajisjeve kompjuterike, le të themi më thjesht. Dhe siç thash, mining kryesisht nga shtëpia bëhet nëpërmjet kartave grafike dhe për ato që nuk e njohin do duhet që të presim videot në vazhdim që të shohim më saktë se çfarë është, por karta grafike është thjesht një komponent i kompjuterit ton. Kuptohet që duhet një kartë grafike e fuqishme për të bërë këtë punë dhe nëpërmjet kartave grafike po marr edhe një fakt tjetër. Në 2016, korrik 2016, vetëm me një kartë grafike që kushtonte rreth $250, ti mund të prodhoje, në mos gabohem, nga 2 deri 3 monedha Ethereum në ditë, vetëm me një kartë grafike. Por me kartat grafike ekziston mundësia që ti të ndërtosh edhe një mining rig. Mining rig nuk është gjë tjetër vetëm se një kompjuter ku ti mund të lidhësh më shumë se një kartë grafike. Dhe ti mund të vësh nga një deri sot që ekzistojnë motherboard ose board e kompjuterit, të cilat mund të mbajnë deri në 19 karta grafike. Që do të thotë ti me një kompjuter
mund të lidhësh 19 karta grafike. Por në kohën në që po flas unë, në korrik 2016-s, maksimumi që mund të vije në një motherboard ishte deri në 6 karta grafike. Kështu që sikur unë të kisha investuar direkt në me të njohur me këtë fushë, domethënë në korrik 2016 dhe të kisha ndërtuar një mining rig me 6 karta grafike, unë do bëja mesatarisht le të themi 10 deri 12 moneda Ethereum në ditë. Dhe vetëm ti kisha mbajtur ato moneda, prodho edhe mba moneda, unë sot do kisha të pak të 1000 moneda Ethereum. Dhe duke logaritur që çmimi aktual i Ethereumit është 300 dolar, do më thënë imaginoni fitimin, 1000 moneda her 300, normalisht 300.000 dolar, që është një shumë goxha e madhe, të pak të më për ne shqiptarët është shumë goxha e madhe, le temë. Kështu që në përmjet këtyre mining rig ose kompjuterave me karta grafike, por edhe vetë kompjuterave, kuptohet mund të prodhohen monedat që quhen coins, kështu që këte jetu të i përdorim coins normalisht, sepse kjo është edhe termi botror, mining rig, coins, kështu që do t'i kemi parasysh për mbetutje, por mund t'i përdorim edhe moneda, kuptohet në përmjet nesh. Dhe monedat kryesore që mund të prodhoj edhe unë që njihja unë në fakt në atë kohë ishin Ethereum dhe Bitcoin. Ethereum është një monedë digjitale me goxha peshë në treg, është e dyta në rang botror, por moneda kryesore e gjithë tregut botror monedave digjitale, të cilat bazohen në blockchain teknologji, është Bitcoini. Kam përshtypjen që pjesa më e madhe prej jush kanë dëgjuar për Bitcoinin. Bitcoini është moneda digjitale më e rëndësishme në treg, është moneda e parë që është krijuar dhe është një monedë e cila sot ose më saktë pak kohë më parë ka arritur një vlerë deri në 6200 dollar për një Bitcoin. Po, nëse nuk e dëgjuat mirë ose nuk e kuptuat mirë, një monedh Bitcoin kushton 6200 dollar. Kjo është vlera maksimale e cila ka arritur Bitcoini dhe normalisht kjo vlerë vazhdon gjithmonë të rritet. Atëherë, duke u kthyer edhe një herë te historia, kartën grafike time të parë bleva në nëntor, duke vepruar gabim, siç u thash, pastaj fillova të mbledh monedha, krijova një shumë të caktuar, pastaj atë shumë të caktuar të monedhave e ktheva në dollar dhe bleva një kartë grafike tjetër në dhjetor. Pastaj në fillim të vitit tjetër pati një boom të rritjes së çmimeve, sidomos Bitcoini, edhe Ethereum pati goxha rritje dhe unë vendosa që të blej edhe dy karta grafike tjera. Dhe në fund të marsit, fillim të prillit 2017, arrita që të bëj një mining rig ose një kompjuter me 4 karta grafike, cilën e kam akoma dhe mund të them që në atë kohë përfitimi ishte goxha i mirë, sidomos duke llogaritur përfitimet që ka një shqiptar mesatarisht, ishte një përfitim goxha i lartë. Dhe prandaj në atë kohë vendosa që të bëj edhe një investim tjetër dhe të vendosa që të bëj një mining rig me 6 karta grafike. Por përsëri, për ato që e din historinë, përsëri veprova gabim dhe gabimi ishte pasi nuk isha prapë 100% i sigurt. Kartat grafike filluan të kërkoheshin shumë në treg pasi përfitimi ishte shumë i lartë, çmimi i tyre filloi të rritet në mënyrë eksponenciale, filluan të mos gjenden më në treg. Dhe kështu unë veprova gabim pasi në vend që t'i blija direkt, mendova që çmimi i tyre do ulej dhe kështu që prita deri në fund të prillit dhe në qoftë se nuk e dini historinë, në fund të prillit dhe fillim të majit, kartat grafike dhe çdo pajisje tjetër që mund të përdori për prodhimin e monedhave digjitale filloi të rritet në mënyrë eksponenciale dhe kështu që unë mbeta me investimin tim që kisha bërë gati duke mos e përdoru pasi çmimet u rritën shumë, por gjëja më e keqe ishte sepse nuk gjendeshin më në treg, pasi çdo kartë grafike që dilte në treg, çdo blok pushimi, çdo kompjuter që dilte për këtë punë shitej në mënyrë të menjëhershme dhe merrnin edhe me çmim 2 fish, 3 fish më të lartë. Dhe kështu që duke vepruar gabim dhe duke mbetur me investimin tim stok, atëherë vendosa të kërkoj për mënyra alternative dhe më besoni që mënyra alternative ka shumë dhe nuk është vetëm mining, pasi mining është një gjë le të themi pak teknike dhe duhet të kesh disa njohuri për të marrë me të. Kështu që duke kërkuar në internet, atëherë arrita të gjej cloud mining. Dhe cloud mining është thjesht një shërbim i ofruar nga dikush tjetër i cili bën mining, që do të thot praktikisht një kompani e caktuar ka pajisjet
ka pajisjet që bëjnë mining, le të themi kartat grafike dhe pajisjet që janë apostafat për të bërë këtë punë, dhe fuqinë e tyre e shesin në internet, nëpërmjet një faqe tyre që kanë krijuar, shesin shërbimin dhe ti nuk bën gjë tjetër, vetëm regjistrohesh në faqen e tyre, pasi janë disa operatorë që ofrojnë këtë shërbim, ti regjistrohesh, hap një account dhe mund të lidhësh një kontratë për një monedhë caktuar, le të themi, mund të lidhësh kontratë për të përfituar Ethereum ose Bitcoin ose ka monedha të tjera, Litecoin quhen ose Dashcoin, për ato që nuk i di normalisht po i them. Dhe e mira e këti shërbimi është se ti blen shërbimin dhe është njësoj si kur ti ke marrë me qëra një kompjuter i cili prodhon moneda digitale. Dhe me cloud mining është e vërtet që ti paguan më shumë se sa ta ndërtosh vetë një kompjuter ose një mining rig, por ama ti me cloud mining ke luksin që të paguash shërbimin dhe pastaj ti mund të bësh çfarë duash. Mund të vazhdosh me punën tënde të përditshme nëse ke, ose mund të merresh me gjëra të tjera. Nëse ke investuar shumë, përfitimet mund të jenë aq të larta sa ti mund të shijosh jetën, pse jo? Dhe ti praktikisht blen një kontratë dhe merr pagesën çdo ditë për atë kontratë ose për atë shpejtësi që ti ke bler. Kështu që është një mënyrë shumë e mirë përfitimi dhe për të futur, është goxha e lehtë. Nëse ti ke një kartë krediti, mjafton të hysh te kjo faqe, të zgjedhësh shërbimin që do dhe me kartë krediti mund të paguash direkt dhe të fillosh direkt mbledhjen e monedhave digjitale. Pastaj me mbledhjen e monedhave digjitale, me pagesa ditore që do marrësh, ti mund vendosësh të bësh çfarë duash. Mund t'i shesësh direkt në treg me çmimin aktual dhe ti kalosh lekët përsëri në kartë krediti ose në llogarinë tënde bankare. Mund t'i mbash monedhat nëse ti mendon se ajo monedhë do ketë rritje në çmim, pasi çmimet e monedhave ulen dhe rriten shumë shpesht, duke qenë se është një teknologji relativisht e re, normalisht ka edhe luhatje të çmimeve. Ose ato monedha që ti merr mund t'i përdorësh prapë për të bler shpejtësi shtesë ose për të bërë kontrata të reja, dhe kështu ty të rritet pagesa ditore që merr nga cloud mining ose nga kompjuterat ose pajisje që ti përdor për të mbledhur monedha digjitale, le të themi. Kështu që përveç tyre që përmenda më sipër, një mënyrë tjetër për të futur në këtë punë është edhe cashi, kuptohet, me sa kam dini unë të paktën dy vetë në Shqipëri shesin dhe blejnë moneda digitale me cash, me lek në dorë, por kuptohet, duhet keni kujdes, pasi mund të ketë edhe mashtrues, siç mund të ketë mashtrues edhe në shërbimet e cloud mining, por janë shumë të pak në mos inexistencë. Kështu që nëse ju nuk doni të merreni shumë me teknikalitete ose regjistrime nëpër internet, ose nuk besoni që të jepni dhënat tuaja në internet, atëherë keni mundësi që të blejni edhe cash. Dhe përfitimet ju garantoj që të paktën për këtë një vit e gjysë që unë po merrem me këtë punë janë shumë të larta, dhe më besoni që ekziston vërtet mundësia që të bëhemi të pasur nga kjo punë. Tani le të themi që të pasur ndoshta është pak e egzageruar, por mundësia ekziston vërtet, dhe për këtë do ju jap një fakt tjetër. Unë mbaj mend para disa vitesh, në mos gaboj 2010-ën, më vinin emaile në adresën time ku thonin që unë kisha mundësinë që të bleja 1000 Bitcoin me 10 dollar, 1000 monedha Bitcoin me vetëm 10 dollar, që do thotë një Bitcoin në 2010-ën ose 2009-ën, mos gabojem, ka pasur një çmim prej 0.001, në jam i sakt, cent. Që do të thot 1000 Bitcoin, po ti kisha bler në 2010-ën, edhe vetëm ti kisha mbajtur ato 1000 Bitcoin, pa bër asgjë, sot duke qenë se vlera e një Bitcoini ka shkuar 6200 dollar, ose aktualisht sot për shembull datë 29 tetor 2017 është 5800 dollar për një Bitcoin. Që do të thot me 1000 Bitcoin bëni llogarit se çfarë shume mund të kisha unë sot gjendje duke i bler ato Bitcoin. E njëjta gjë edhe për Ethereumin. Ethereumi në kohën kur doli si monedhë re, mund të blije 1000, 10000 Bitcoin me shumë pak dollar, 20, 30 dollar, dhe sot një Ethereum, më falni, është
kushton 300 dollar, ka potencial që të shkojë mbi 400, mbi 500 dollar për monedhë, kështu që mund të imagjinoni përfitimin që mund të kesh. Është e vërtet që koha që duhet për këto rritje mund të varjojë nga 2 deri 5 vjet, por po të marrim përfitimin që ose rritjen që kanë patur këto monedha gjatë kësaj kohe, nuk është në një periudhë gjatë, duke llogaritur përfitimin që ti merr. Pasi janë me 10.000 me 100.000% përfitim. Gjë që nuk sot nuk arrihet me asnjë lloj biznesi, paktën në biznes po ta quajmë biznes dhe për një biznes që mund të bëhet këtu tek ne në Shqipëri. Kështu që këshilla ime kryesore që do t'u jap është që futuni, merrni pjesë, bëhuni pjesë e kësaj bote, pasi për mua ka shkuar shumë mirë. Shpresoj të vazhdoj kështu dhe shpresoj që edhe ju të bëheni pjesë e saj dhe shpresoj që unë të kem mundësi t'ju ndihmoj që ju të bëheni pjesë e saj. Dhe këshilla ime e parë është nëse keni kohë, ndërtoni një kompjuterin tuaj, një mining rig, blini karta grafike nëse mundeni, blini kompjutera që mund të jenë përfitues, pasi kompjuterat ose le të themi procesori i kompjuterit nuk është shumë përfitues, por kartat grafike po. Kështu që nëse keni kohë të merreni me kompjuterat, mund t'i blini, mund t'i vini në punë dhe do merrni përfitimet e saj në një kohë relativisht shumë të shkurtër, le të themi. Mund të bëjni pjesë në cloud mining nëse nuk keni kohë, dhe siç ju thash në cloud mining ju keni luksin që të vazhdoni jetën e përditshme dhe ndërkohë merrni edhe pagesat ditore. Tani për e di që ndoshta mund të jeni kurioz për ato që nuk e njohin, kuptohet, mund të jeni kurioz për sasinë dhe përfitimin që mund të keni për sasinë investuar, por video po bëhet shumë e gjatë, kështu që po mundohem ta mbyll sa më shpejt dhe shpresoj që do të më ndiqni në videot e tjera dhe do hym më në detaj për gjitha këto. E di shumë mirë që ndoshta për shumë prej jush gjithë këto shkrime ose terma që unë kam në nxjerrë në ekran mund mos kenë kuptim, por më besoni, gjitha janë të lidhura me njëra tjetrën dhe nëse do ndiqni do e kuptoni shumë mirë sepse janë të lidhura dhe do kuptoni se sa e bukur dhe sa fillimbruse mund të jetë kjo teknologji dhe kështu që shpresoj të kem qenë i qartë në këtë video. Kjo është thjesht një video informuese, nuk është se ka ndonjë teknikalitet ose një detaj specifik, por më ndiqni dhe do vazhdojmë me detaje në videot e mëtejshme. Normalisht nëse keni ndonjë mik anglez ose italian që do të hyjë në këtë punë, unë bëj pothuajse të njëjtën video me të njëjtën temë edhe në ato gjuhë, domethënë anglisht, italisht edhe shqip, kështu që nëse keni një mik mund ta njoftoni, mund të regjistrohet në kanalin tim dhe gjithashtu regjistroheni edhe ju. Jepni like, jepni share, kështu që kanali im të rritet dhe pse jo të rritemi së bashku, ta shpëndajmë këtë informacion, pasi njerëzit, sidomos në Shqipëri, janë shumë skeptikë dhe shumë le të themi thojza ignorant në kuptimin që e ignorojnë dhe nuk kanë informacion mbi këtë fushë. Dhe më besoni që kjo teknologji do jetë, unë kam besimin tim personal që do jetë teknologjia e të ardhmes, pasi ju do lexoni, do shikoni, nëse do jeni kurioz dhe do shikoni që këtë teknologji po përdoret tashmë nga shumë shtete dhe po përdoret në fusha shumë të rëndësishme, siç janë banka, cilat kanë filluar ta përdorin. Dhe është një fushë shumë e mirë ku ne duhet patjetër që të bëjmë pjesë dhe që të jemi me kohën dhe të mos jemi gjithmonë mbrapa, siç kemi qenë pothuajse në çdo gjë të paktën këtu në Shqipëri. Kështu që shpresoj të kem qenë i qartë, më falni që kjo video u bë pak e gjatë, siç u thash, regjistrohuni dhe patjetër do të dëgjohemi në videon tjetër. Ciao.